Është koha për intervistën e ditës. Në studio veçmë ka mbërritur Blerim Sejdiu, nënkretar i Lëvizjes Besa, përfaqësues i koalicionit Vlen. Zoti Sejdiu, mirë se erdhët në Alsat. Mirë se u gjetëm, Imrama. Do nisim nga ajo që është më aktuale ditëve të fundit, lidhur me provimin e jurisprudencës, i cili pasi tha kryeministri Kristian Mickovski se do të realizohet edhe në gjuhën shqipe, ju keni deklaruar është kërkesë e vonuar. Nga kush është e vonuar? Nga studentët, apo nga ju që nuk e keni realizuar këtë të drejtë? Kjo pyetje do të parashtrohej pasi në këtë mënyrë u parashtrua, ata që ishin pushtet 20 vite dhe që nuk e zgjodhen këtë problem, është një temë e vjetër dhe ne nuk themi a ka të drejtë, ne sot themi pse është vonuar. Është kërkesë e vonuar. Vlen thot pse është vonuar dhe ne nuk ankohemi, ne do të thonë veprojmë dhe kemi zgjidhje dhe është hera e parë që hapet kjo temë, po është e vonuar, shumë e vonuar dhe do të zgjidhet shumë shpejt në aspekt institucional, pra në rrafsh institucional kemi ngritur, kemi iniciuar dhe një drejt që u takon studentëve. Ne kemi shqirtuar dhe kemi marrë seriozisht dhe normalisht ja që kjo temë duhet edhe të zgjidhet një herë për gjithmonë dhe se studentët shqiptar duhet që provimin e jurisprudencës apo në provimin e jurisprudencës të kenë të drejtë të nënshtrohen edhe në gjuhën anëtare shqipe. Ju thoni do ta zgjidhni këtë çështje, megjithatë pse pasi doli Mickovski ju të Vlenit, filluat të shkruanit në rrjetet sociale, të mburreni se me ju zgjidhet problemi, filluat gjithë të rahni gjoks, ndërsa pak ditë më parë thoshit se këtë që po e thoni tani, se BDI-ja nuk e ka zyrtarizuar Shqipen. Tani ne jemi partner koalicionues dhe normalisht se kjo temë është diskutuar edhe në nivelet qeverisë dhe kemi gjetë gjurë përbashkët. E rëndësishmja është se Vlen po gjen zgjidhje të kërkesave të studentëve dhe për herë të parë këtë kërkesë po e shqirton dhe po e zgjidh në aspekt ligjor dhe po e bën të zbatueshme që studentët e të ardhmës kenë të drejtë në gjuhën shqipe. Pasi doli Mickovski me deklaratë. Jo, është marrëveshje. Pasi doli, sepse para deklaratës së Mickovskit ju ishin shumë të kujdesshëm në deklarata lidhur me provimin në Shqip të jurisprudencës. Por në momentin që doli kryeministri në konferencë shtypit e tha se nuk shoh problem që t'jetë edhe në Shqip, ju filluat për më njëherë u aktivizuat, rrini gjoks, me ne gjithçka zgjidhet, me ne provimi i jurisprudencës do t'jetë edhe në Shqip, e kështu me radhë. Jo, po e pat me kujdes, ne eksponent të Vlen kanë dhënë deklaratë se kjo kërkesë do të zgjidhet dhe se kjo është biseduar pra edhe me kryeministrin si partner koalicionit që përbëm qeverinë dhe normalisht kanë qenë sinkronizuara deklaratët dhe në këtë drejtim ja që u zgjodh dhe do zgjidhet shumë shpejt kjo problematika për kërkesë e studentëve dhe çështja parashtrohet këtu. Pse është vënuar deri më sot? Pse askush nuk pat guxim të hapsi temë këtë? Pse askush nuk pat guxim të ta inicoj as në qeveri, as në komisionet e kuvendit? Pse nuk iniciuat ju? Ja, është iniciuar dhe do zgjidhet. Më herët. Prapë them, më këmbgulës u bët pasi doli Mickovski në konferencë shtypit. Po i bëni gati 2 vjet në qeveri. Nuk keni nga sot, nga dje 100 ditë. Ju e dini se është hera e parë që hapet kjo si temë nga një subjekt shqiptar në qeveri dhe po zgjidhet një temë shumë e rëndësishme e studentëve shqiptar, sidomos të juridikut dhe jo vetëm ju e dini se edhe çështja e medreses u zgjodh si problem. U zgjidh si problem nga ne si Vlen dhe dihesh se ajo temë më herët ishte keq përdorur shumë nga BDI. Kinse është zgjidhur, pastaj kushtetuesja duhet të rrëzoj që ne ta zgjidhim me ligj. Pra edhe kjo problematik të mbetemi te kjo tema e provimit në Shqip të jurisprudencës, eksponenti i partisë suaj Madi Adnan Azizi u shpreh se Vleni korrigjon një padrejtësi historike. Fjalë të mëdha për një punë që e keni detyrim, zoti Sejdiu, paguheni. Po detyrim me kam pas edhe tjerët, nëse parashtrohet pyetja kështu. Atëherë detyrim ka qenë për ata. Ata nuk i kemi, ata tjerët tani kemi në opozit, në pushtet, nuk kemi juve. Jo rastësisht ne e zgjidhim këtë si problematik. Dhe themi ka qenë detyrim kjo edhe për ata, apo jo? Nëse parashtrohet në mënyrë barabartë pyetja, nëse jo, e kam fjalën, ju nuk keni 100 ditë të themi në qeveri dhe mund thoni se ata nuk e kanë bërë, ne s'mund ta bëjmë. E kisha fjalën, nëse pyetja parashtrohet në mënyrë barabartë për të gjithë, dhe ashtu duhet vlej për të gjithë dhe ne e akceptojmë në atë mënyrë. Pra vlen edhe për ne. Dhe ne
e pranuam një kërkesë nga studentët për herë të parë që u drejtuar te ne dhe ne japim zgjidhje, japim drejtim pra. Këtë drejtim. Mirë, për rektorik nuk e kishit kështu para të konferencës për shtyp të Mickoskit. Çdo herë kemi pasur, do të thonë më të mbulës u bët në momentin që doli Mickoski. Ne kemi tema tani edhe për tjera tema që jemi duke i diskutuar, që do të japim drejtim, do të japim zgjidhje që nuk kanë qenë zgjidhura deri më sot dhe nuk është kjo vetëm këto tema, por e rëndësishmja është se me qeverinë Vlen ne nuk ankohemi, ne nuk dalim në pres konferenca të ankohemi, ne japim zgjidhje dhe këtu duhet dhe kjo ju duhet qytetarëve dhe sidomos studentëve në këtë rast, pasi është temë konkrete, që ata të ndëgjojnë se në të ardhmen do të kenë të drejtë të ushtrojnë një të drejtë legjitime, ligjore, që atyre ndoshta ju ka munguar apo ju mungon edhe sot e kësaj dite dhe që askush nuk pati guxim të hapë si temë dhe ne, po jo vetëm që i hapim si temë. Studentët e kanë hapur si temë. Edhe flasë përfaqësuesit qeveritar dhe ne japim zgjidhje dhe është një arritur e madhe kjo vërtet dhe është një arritur historike për arsye se ligji nuk e ndalon një gjë të tillë. Ligji thjesht jep mundësi që edhe në gjuhën shqipe apo në gjuhë tjera të kesh të drejtë të nënshtrohesh provimit të jurisprudencës pra dhe procedura shohim deri në fund do e çoni këtë çështje se në ndërkohë kemi përplasjen mes partnerëve të koalicionit qeverisës Fillkov që nuk lëshon pe përgjigje të ashpra ndaj zëvendës kryeministrit parë, ndërsa Vlen ende mendohet atë ket apo jo interpelancë. Deklaratat nuk duhet të jenë subjektive dhe mendoj se ka përfunduar fushata. Edhe ministri duhet ta di se kjo është një kategori kushtetuese fillimisht. Pastaj edhe duhet të ketë ndryshime ligjore që do të jetë në harmonizim edhe me Komisionin e Venecias dhe kjo i tekalon dëshirat e ndonjë ministrit caktuar apo ndonjë eksponenti të caktuar i cili mundohet që të përfitoj me propaganda politike të caktuara që ne normalisht se kundërshtojmë. Megjithatë ja pam reagimin nuk e ka ndërmend të lëshoj pe, ndërsa Vlen ende mendohet a duhet apo s'duhet të ketë interpelancë. Ndaj Fillkovit. Me siguri do ketë interpelancë, por nuk dua të hija asaj teme për arsye se ai ndoshta edhe di ministri se nuk do jetë edhe gjatë aty dhe këto deklarata nuk duhet të keq përdoren në opinion publik. Ne procedurën që e kemi ngritur si Vlen është procedurë ligjore në përputhje me standardet dhe thirrjen e Komisionit të Venecias, që normalisht ajo na mundson një gjë të tillë dhe ne shfrytëzojmë atë drejt tonë legjitime edhe kushtetuese dhe pse jo, ja që do jetë edhe zbatueshme për herë të parë. Thatë që nuk do jetë gjatë aty. Si mendoni nuk do jetë gjatë? Nuk do jetë edhe gjatë ministër i drejtësisë? Me siguri po. Në çfarë bazoni këtë deklaratë? Unë thash me siguri e din se nuk do jetë edhe gjatë, kaq. Si nuk e din? Si e din apo si? Me siguri e din. Ka ndonjë vendim që duhet ta di opinioni? Po duhet ta di opinioni se do ketë rikonstruim të qeverisë dhe tani ka edhe emra që lakohen, që një ndër ato emrat do jetë edhe ajo është përfolur, është biseduar, nuk ka vendime deri tani strikte dhe nuk dua para kohe që të jap apo të prejudikoj para kohë se çfarë do të ndodhë, po ajo që është me rëndësi është se do të ketë rikonstruim qeverisë dhe kaq. Rikonstruim të qeverisë do të ketë dhe në një farë forme ju paralajmëroni që Fillkov nuk do të jetë më ministër i drejtësisë dhe ndoshta për këtë e keni edhe atë hamendjen se atë ketë apo jo interpelancë. Do të thotë interpelanca nuk ndërlidhet me iniciativën tonë që e kemi nisur për drejtat e studentëve dhe ajo nuk është nisur nga një qasje apo një deklaratë ndonjë ministri të caktuar, se ne nuk kemi bazuar aty dhe as që kemi pasur atë hamendje se kush do të ankohet apo kush do të ankimoj një procedurë të tillë. Për ne është me rëndësi, ajo e drejta, a është kushtetuese, a është ligjore dhe a është në përputhje me Komisionin e Venecias dhe pastaj tjerat janë më pak të rëndësishme apo thuajse as pak të rëndësishme. Thoni që do ketë rikonstruim, e ka paralajmëruar dhe kryeministri, ministrat e Vlenit do ketë rikonstruim edhe tek tabori juaj. Do ndryshojnë ndonjë emër? Nuk është i përjashtuar edhe Vlen se do ketë, pa jo do jetë në si vendim i kryesisë Vlen, për gjitha pasi kryesia Vlen përbëhet nga 4 partitë politike që funksionon dhe aty do të shohim se cilët pozicione eventualisht do të jenë të ndryshueshme apo do të jenë si pjesë e rikonstruimit të ardhshëm të qeverisë. Nuk ka vendim caktuar ende, por pra do vendosim vetë ne.
Pra as dieta do mbeten ky kuadër që ka Vleni apo do ndryshojnë ndonjëherë? Do shohim për shkaqe strategjike, ne do të shohim cili duhet të zaventësohet diku tjetër, të ndryshohet apo në një farë mënyrë të ketë rekonstruim. Fatmir Limani është ministri i Lëvizjes Besa apo i koalicionit Vlen ende në qeveri? Patjetër se po. A ka qenë i pranishëm takimet e kryesisë partisë tuaja të mbajtura? Kryesia e Vlen, kur ka pasur takime, ai si antar i kryesisë Vlen ka marrë pjesë çdo herë. Unë sa e di, nuk ka munguar asnjëherë dhe ai ka qenë çdo herë në takime. Pra thoni që vazhdon të jetë ministri juaj në qeverinë Mickoski. Po, ai është ministër dhe vazhdon të jetë. I Vlenit. Nuk ka ndonjë ndryshim të tillë dhe kjo pyetje mendoj se është shumë e qartë. E qartë, përgjigje thoni. Përgjigje se pyetja nuk mora përgjigje. Mendoj si përgjigje është shumë e qartë, pasi ai është ministër dhe është... është ministër, po është ende ministër i Vlenit. Po, patjetër. Kur jemi te Vleni, kur do bëhet Vleni një parti politike, sepse këtë pyetje po e përsërisim vazhdimisht, bazuar në deklaratat e juaja të përsëritura se së shpejti. Na thoni tani afat kohor sepse u zgjat pak si shumë kjo punë. Tani kjo temë nuk është se trajtohet me aspekt kohor, pra arsye se nuk kemi bë një deadline kur duhet të zgjidhet kryetari i Vlen. Me rëndësi është që të funksionojë Vlen dhe ajo është mbi gjitha dhe Vlen po funksionon gjitha organet, pra edhe në kryesi, edhe në PR, edhe në gjitha strukturimet deri poshtë, pra deri në bazë. Dhe tani ka ngelur pjesa që është duke u diskutuar dhe duke u zhvilluar mes liderëve që të zgjidhet kryetari i Vlen dhe që ka disa opsione në tavolinë dhe ata opsione janë duke u shqyrtuar cila do jetë më e pranueshme për arsye se është shumë demokratike të ketë mendime të ndryshme. Dhe këta mendime të ndryshme nuk e dëmtojnë apo nuk e si dikush pretendon të ndodh ta shpërbëjnë Vlenin, nuk do ndodh ajo. Jo, se vetë keni paralajmëruar, nuk është se opinioni e ka paralajmëruar, ju vetë keni paralajmëruar mbas zgjedhjeve me një herë të formohet parti, pastaj keni dhënë afate pas një muaji, pas 2 muaj dhe është duke punuar, kjo është me rëndësi se është duke punuar në drejtim dhe se Vlen 2 herë ka marrë pjesë në 2 cikle zgjedhore dhe ka qenë i suksesshëm, edhe në zgjedhjet parlamentare 2024 dhe zgjedhjet lokale 2025 dhe me këtë mënyrë se si kemi funksionuar deri më tani. Ju thoni se mund funksionon edhe pa qenë parti. Qytetarët e kanë akceptuar në këtë mënyrë Vlenin dhe ne nuk e kemi problem të vazhdojmë edhe kështu si qemi. Pra nuk na jepni një afat kohor se kur. Po nuk janë gjërat, nuk ja kemi determinuar vetes në afatet kohore dhe nuk mund të them diçka që vetë nuk e kemi përcaktuar ne. Ju përmendët opsionet, ju në Lëvizjen Besa për cilin opsion jeni thatë, ka disa opsione në tavolinë, për presidencë apo për funksionimin me një lider? Dhe a jeni të gatshëm që të lëshoni pesa i përket kryetarit të partisë zoti Sejdiu që ky post mund t'i takoj zotit Izet Mexhiti, jo me çdo kusht Bilal Kasamit? Janë biseduar gjitha opsionet edhe kjo, që të ketë lider me rotacion dhe është pranuar nga një pjesë e madhe e liderëve. Normalisht ka dikush edhe propozime tjera, por nuk janë ata propozime tjera, nuk e dëmtojnë pra funksionimin e Vlen. Dhe kjo është me rëndësi. Ata çdo kush që ka të drejtë të propozojë një propozim tjetër që mund të jetë funksional, për ne është i pranueshëm, por është duke u diskutuar, më i përafërt ka qenë opsioni me rotacion të liderëve. Pra jo funksionimi me një lider. Se i bie që prap problemi është kush do jetë lideri. Jo, por me një lider, se kur them me rotacion. Gjithë do bëjnë janë lider, gjithë e provojnë. Po do jetë një lider me një kohë caktuar, pastaj do ketë rotacion një lideri tjetër me kohë caktuar. Po jo të jetë një lider i vetë. Më i përafërt si opsion apo si metodologji. Pra, për Lëvizjen Besa, faktikisht rotacioni është më i pranueshëm se sa funksionimi i Vlenit me një lider. Pra, ne kemi propozuar ashtu edhe tjerët jo se kanë qenë kundër, po ka dhe disa opsione tjera. Dhe a është pengesë Adnan Azizi që Vlenit mos zgjedh liderin me që ai këmbgul që patjetër lider të jetë Bilal Kasami? Jo, këta mendime janë dhënë ose janë sajuar nga qarqe që i dim nga vin, nga opozita, më konkretisht nga BDI, për të arritur deri tek përçarja brenda Vlen, por nuk ka pas sukses dhe kjo temë është temë
mundohet të aktualizohet, për është temë e vjetër. Adnan Azizi nuk ka qenë asnjëherë eksponent i përçarjes dhe nuk e njohim ne ashtu dhe nuk ka pas ndonjë rast që dikush në Vlenë ka njohur si të tillë. Do të thotë ka qenë kundërta. Megjithatë, që jeni për opsionin me rotacion, jeni më shumë të ka dashur që Vlenë të jetë unifikuar dhe jo rastisht ka qenë edhe kryetar i shtabit zgjedhor në zgjedhjet e fundit. Megjithatë ju tha që opsioni më i pranueshëm është me rotacion dhe jo funksionimi me një lider të vetëm. Që i bie që prap problemi është te lideri dhe do duhet ende të kaloj kohë. Nuk kemi problem, kjo është në rëndësi. Ta formoni parti dhe ta zgjidhni si liderin apo liderin. Çështja më kryesore është se problem nuk kemi. Nuk keni problem. Do shohim koha do t'rregoj këtë. Taravari tha se edhe një parti politike do dalë nga Vleni dhe do t'i bashkohet opozitës shqiptare. Mund të jetë lëvizja Besa apo s'ka gjasa kjo të ndodhë? Tani duhet konkretizohet, nuk e di për çfarë ka pas fjalën, se nuk mund ta di për çfarë ka pas fjalën. Po ja, një parti do ta. Ne shohim çdo ditë se eksponentë caktuar të AKit vinë dhe antarësohen dhe bëhen pjesë e Vlen çdo ditë. Ja para 2 ditëve pat, para 1 muaj e pat 2 deputet u shpallën të pavarur, ikën nga AKi, dhe kështu me radhë, dhe kështu si është të ndodhur, kemi frikë se do vinë edhe gjithë lideret e AKit të ne, por nuk do ishte përgjigja. Është një parti politike që do dalë nga Vleni dhe mund të jetë lëvizja Besa apo s'ka gjasa të ndodhë? Kjo ishte pyetja. Po le ta thotë vetë. Jo juve po ju pyes. Po jo nuk e dim ne këto gjëra. Jo, nuk kemi ne kështu informata dhe ai nëse ka një do ta thotë, pra pasi ai e ka thënë, duhet dele ta thotë të konkretizon, ta qartëson para opinionit se për cilën ka aluduar dhe për çfarë masaktësisht ka menduar. Pra ju nuk ka gjasa të ndodhë një gjë e tillë që lëvizja Besa të dalë. Tha që jo, nuk e dini për kë e ka fjalën. Kam një pyetje të fundit para se të përmbyllim intervistën. A jeni kënaqur me rezultatet e Vlenit në qeveri dhe me trajtimin që bëhet nga partneri juaj VMRO dhe PMN? Kemi bashkëpunim shumë konstruktiv, ju e shihni se çdo temë që ne hapim dhe është merrzgjidhje dhe ne nuk jemi nga ata që bëjmë PR dhe që i keq përdorim temat e studentëve, temat e medresantëve, temat e tjera që siç janë për shembull përfaqësimi i drejtë dhe adekuat, kështu me radhë. Do hapni tema se për tek çdo temë që është hapur. Përfaqësimi i drejtë dhe adekuat askund nuk kemi edhe në këtë drejtim, po mos hapni të mos hapin tema në fund të intervistës. Jo, gjithaj kemi zgjidhur dhe jemi duke zgjidhur. Jo, nuk e keni zgjidhur ende. Cilën për shembull? Përfaqësimin ku e keni ligjin? Po tani tani ligji është në fazë përfundimtare. Se nuk është miratuar zoti Sejdio. Përfaqësimi i drejtë bëhet ligj i veçantë, për herë të parë bëhet ligj i veçantë dhe do hinë së shpejti në komisionet e kuvendit dhe për këtë jeni të sigurt. Ja po e them me përgjithësi se çështja e ligjit përfaqësimit drejt është çështje e kryer pra në aspektin e formalizimit. Ende nuk kemi asgjë konkrete. Në aspektin e formalizimit. Funksionim. Ende nuk kemi. Mirë, korniza ligjore është bagati. Po nuk është. Po nuk ka pas iniciativë deri më sot as për këtë pjesë. Domethënë nuk ka tentuar askush as ligj të bëj. Dhe kjo do ketë për herë të parë do trajtoj edhe meritokracinë, edhe aspektin e përfaqësimit drejt. Do hapni temë edhe më të gjerë sepse ka dhe kritika për ligjin e tema ishte se a i keni raportet e mira, unë të thash. Me trajtimin, a jeni të kënaqur që u bëhet nga VMRO dhe PMN-ja? BDI po mundohet krijoj një ashtu përshtypje dhe perceptimi në opinion se Vlen nuk ka fuqi në qeveri. Jo, zoti Sejdi, unë ju pyes, a jeni të kënaqur me trajtimin që bën VMRO dhe PMN-ja? Ju prap shkoni tek BDI. Do të thotë, pse duhet jemi të kënaqur? Ne temat tona që i hapim dhe jemi duke i mbyllur gjitha. Pse duhet jemi të kënaqur ne apo mos jemi të kënaqur? Domethënë, ne jemi subjekt politik, kemi programin ton, kemi agendën ton, kemi strategjinë ton dhe jemi duke i realizuar ata që neve si shqiptar na kanë munguar. Zoti Sejdi, faleminderit që sonte ishit në Alsat. Faleminderit edhe juve.